He's been a force, for his family. He's been a force for Albania, Kosovo. He's always, he's never forgotten the old friends. He's never forgotten your family. Every time I travel to the Balkans, he'd always remind me that I gotta stop by and see your dad and you, and you gotta stop by and see this one and that one, and he gave me a list. He says, you must follow this, you must remember this. So I was very fortunate that I knew him, and he really has made a difference in my life, knowing the families of the Albania, knowing the noble families, knowing the old families, and knowing the people that have made a difference for the country. I was very fortunate. Po Musli Mulosmanaj ka qenë ton I joni dhe me të vërtetë ka bërë diferencën për këtë komunitet, diferencën për patriotizëm, për shqiptarizëm, për familjen mbretërore. Kanë një familje se nuk kanë luj për asaj si kanë qenë edhe partë e tina, edhe këta, Abedini, Hyseni, Sani, gjithë familja tyne. Janë një familje ma stabile e paljevizme në komunitetin tonë për 50 vite, ose 100 vite gati. Por 50 vitet e fundit si këta janë këtu, kanë qenë paljevizm. Kismet zonti që edhe ne do kemi fuqinë edhe të meritojmë respektin edhe të vazhdojmë misionin tonë. Absolutely, absolutely. Familjes, edhe na e kemi pas të afër sepse kemi pas shoqëri punë, dashamirë si kumarije, rreth shoqërimit. Shokët e tij nuk kanë me le ma. Ai ka qenë një njeri veçantë, një njeri që ai që e ka njoft, një një vedin në rumë, se ka qenë më vërtet mek, shok, mirëpritja, dëshira ti a pa për momentin që e ka taku. Humja ti ishte rast
edhe i humja për gjithë komunitetin, jo vetëm për familjen tuaj. Shemot që ka lanë e gjunët e tjera, për më kanë njoftën gjithmonë. Ai Zoti i lavshnash, ai pas dritë, unë një vedin në rumë që kam pas mësimi e njoftë shokën e tij, që ta thras i të shemjen. Ata janë punë të Zotit, duhet më pajtu. Se ti lavshnash të Lëm goja. Edhe kjo familje jetë salë fisin tonë, edhe fisë tjera për najt kryenal gjatë kohës që jem bashkuar me ta edhe në ditë sotit. Jemi gjithë mërzitur, jetë salë familja Mulosmanajve, po jemi të gjithë se gjithë ka shkue e ka ljonë fërkemin që me vazhdu traditën kombëtare shqiptare, edhe kjo është një nërë familje që ka dhënë për të nga për që është kombëtare shqiptare. Edhe na duhet të jemi shkojnë që asaj rrugë, nuk mund me full shumë për arsye se po të nga full shumë edhe prishet ka pak. Po ju gjithë dhe Zotë i lavshnash, këtë familje, këta që janë tash, Zotë i rrit, ja për të marrën, dhe inshallah gjithmonë mas tash e të vinë në gëzime. Edhe rahmetliu Musliu, për të cilin edhe jemi të buam, për të cilin edhe jemi të mallëngjuam të gjithë, se prezenca ati ka me na mungua, se me të vërtet ishte një njeri i cili në komunitet ka lanë gjurmë të veta, me sjelljen e tij, me karakterin e tij, me një fjalë ishte një shtyllë në komunitetin tonë, në të gjitha aspektet. Inshallah Allahu xhaleshanuhu, pra atij të cilit neve e falenderojmë, inshallah ai edhe ja shpërblen veprat e tija, punët e tija, familjes së Mulosmanaj, në përgjithësi u shprehin ngushëllimet dhe Zoti u lavshnash gjithashtu dhe miqët dashamir dhe shokë të cilët janë këtu prezente, që kanë ardhur edhe ma përpara dhe që do të vinë. Inshallah Allahu xhaleshanuhu edhe ato e bën Zoti që të takohemi në rastet të gëzimeve. Pra dhe njerë, Zoti u lavshnash, familja Mulosmanaj, Zoti xhenetin inshallah Musliut. Faleminderit. Inshallah takohemi herë tjera në gëzime. Me lëni që farë në fillim të shprehin ngushëllimet më të thella familjes Mulosmanaj, gjithë miqve, dashamirëve, gjithë atyre të cilët nim mungesë në zemrën tonë dhe mallëngjim. I lutem a Zoti që vllau jon Musliu të mprehet në xhenet, që rrugtimin e tij në botën e amshushme Zoti i Madhrishëm të bajë të lehtë. E po ashtu i lutem që familjes së tij Zoti t'i dhurojë sabrin, durimin, kivetin, përparimin, shëndetin, gajretin. Ne të Zotit jemi edhe atij të gjithë i kthehemi. Edhe kjo është kjo rruga për cilën çdo njeri do ta kaloj. Është ajo derë të cilën çdo njeri prej nesh do ta kaloj. Edhe kur vjen ai dekik, kur vjen ajo thirrje prej Zotit, kur lyp prej shpirtit që t'i kthehet mbrapa, Kurani e përshkruan dhe thot: "O ti shpirti i qetësuar, ktheu te Zoti yt, plotësisht i kënaqur, hyn në radhën e robërve të mi dhe hyn në xhenetin tim." Shpirti i qetësuar është shpirti i cili në veti ka qetësuar shumë sende, i ka vërë në baraspesh, në ekuilibër.
jetën në përgjithësi, jetën personale, jetën raportin me Zotin, raportin me familjen, raportin me njerëzit tjerë, këto gjitha ato njeriu duhet t'i mbajnë në paraspesh. Të mbajnë në paraspesh interesat personale, interesat e përgjithshme, të mbajnë në paraspesh jetën kalimtare, jetën e amshushme, të mbajnë në paraspesh binomet e ndryshme, subjektiven, objektiven, ambicionet tona dhe nderin tona anën tjetër, e mbi gjitha një binom tjetër që është bukur që ta përmendim këtu, e që është fen dhe kombin. Musli Mulosmani është një ndoshta prej njerëzve të rrallë që ka ditë që t'i mbledh, t'i qetësoj, t'i thur dhe gërshetoj këta dy elemente në personalitetin e tij dhe që të jetë në të njëjtën kohë shembull për çdo njërin prej nesh. Padyshim që vjen prej një familje avdetare, familja e binakalis, familja e cila nuk ka kursyer gjakun, nuk ka kursyer mundin, sakrificën, jetën e tyre për ta ruajtur atë copë tokë të cilën Zoti na ka dhënë amanet, për ta ruajtur nderin e kombit, edhe për ta ruajtur dinjitetin njerëzor. Prandaj kemi të bëjmë me një figurë stërnipi të cilit është Musliu dhe të cilën janë reflektuar gjenet më të bukura kësaj familje të shquar avdetare, me të cilën gjithë neve krenojmë jo vetëm malësia e Gjakovës, por malësit edhe mbar shqiptaria në përgjithësi. Por edhe familje fetare, Musliun e kemi pas edhe antar këshillit të xhamis. S'ka pas eveniment fetare që Musliu nuk merrte pjesë. Një respekt të veçantë për të gjithë. Prandaj i lum për atë njeri, edhe shqiptari vërtet e besoj është ai i cili din që t'i qetësoj në vete to dy elemente të rëndësishme të qenjes tonë, e që është kombi edhe që është feja. Edhe Musliu sikur se çdo shqiptar, pothuajse e ka ndar fatin e çdo shqiptarit. E fati i shqiptarit është që të mërgoj prej vendit të cilin ka lind. Është ndoshta më e vështirë, Kurani thotë është më e vështirë se sa edhe që të vdesësh. Kur flet për profetin i cili sigurisht se çdo profet tjetër në histori njerëzore është detyruar që të migrojë nga vendi i vet, thotë i drejtohet Zoti i Madhërisëm në rastin ton Muhamedit alayhis salam, paqja e Zotit qoftë mbi të. Edhe kur armiqtë tuaj janë përpjekur që të bëjnë komplote kundra teje, që të burgosin ose të zëjnë peng, që të vrasin edhe që të nxjerrin nga vendi yt. Edhe tu kemi gradacion. Njerë fillon domethënë kuptoj se burgimi ose mbyllja, hapësimi është më i lehtë. Pastaj shkon vrasja, e treta është që dalësh përngulesh nga vendi. Edhe ka tu një ngjajshmëri se kur njeriu jep shpirt dhe vdes, del shpirti prej tij. Por edhe njeriu kur e lën vendin e vet në të cilin ka lind, edhe ma vështirë është dalë prej vendit se sa për Zotin e të dha shpirt. Por ndonjëherë njeriu nuk i bën për veti do të qëndronte në atë vend, sigurisht ndoshta për një ardhmë më të mirë që e ndron për familjen e tij. Edhe shqyr na mësoi Zoti që ta gjejmë pothuajse ndoshta jo atë dheun ton në këtë vend të bekuar ku gjendemi, por ta formojmë edhe tu një Shqipëri, një malësi. Edhe ky është një rast konkret. Të tubohemi, të rrimë së bashku, të kuvendojmë, të flasim, të kemi mexhlise, t'i ndajmë dhe t'ja shajmë hallet njëri tjetrit. Njerëzit sikur se Musliu ka rritë që t'na tubojnë, t'na mbledhim. Edhe në takime me të dalim më të mirë se sa kur kemi ardhur në atë vend. Ka qenë njeri i cili ka ditë që t'na inspiroj, të ndaj dashnin me njëri tjetrin. Mos ta kursej vetveten e tij. Edhe sa herë që jemi ndar nga ai, jemi da më të mirë. Më bujar, më fisnik se mi taku me dikën i cili është bujar dhe fisnik. Prandaj sot gjithve na mungon. Edhe vendin e tij vështirë që mund dikush që ta zëj. Por mos harroni. Nuk është atë dheu joni i përhershëm. Atë dheu joni i përhershëm është në botën tjetër. Lut Zotin që atë dheu i tij tjetër të jetë i paqes, të jetë i mëshirës së Zotit, të adhuroj Zoti xhennetin, ndërsa familjen e përgjithësi. Edhe ngushëlloj mbar komunitetin ton, jo vetëm familjen, se ishte edhe i joni të gjithëve. Aq sa hise kemi patur në të, i ngushëlloj të gjithë, inshallah lut Zotin e Madhërisëm, tash Zoti që t'ju dhuroj gjithëve sabrin, kivetin, durimin, përparimin dhe shëndetin. Ju falenderoj. Falenderoj shumë. Koshi me nder, koshi me nder. Koshi me nder. Zoti vlash tash e bënoj fort. Bënoj fort.
Zoja dhe zotni, në emrin të familjes Mulosmanaj, ju falenderoj për pjesëmarrje tuaj ngushëlluese në përcjelljet Musli Mulosmanit për mbanesën e tij të fundit. Imam Rifat Dalili fillon me një lutje. Bismillahirrahmanirrahim, minat madhit zot gjithë mëshirshmit më shplotit, nderuar vëllezër të respektuara motra, eksparim vlerën e emrin e komunitetit musliman shqiptar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Kanadas, në emrin e qendrës islame për Shtetet e New Yorkut dhe të New Jersey, në emrin e gjithë imamëve tonë, nga Imam Osmani, miftiu jon, miftiu i Beratit, Imam Muhamedit dhe gjithë imamët që shërbejnë në komunitetin tonë shqiptar amerikan. Pikëspari familjes Mulosmanaj ngushëllimet tona të përzemra me lutje të madhit Zot që shpirti i tij të prehet në xhennetet e Allahut fuqiplot, ndërsa ju të vazhdoni të jetoni memorjet, kujtimet dhe mirësitë e tij ya Rabbal Alamin. Fjalën e ka Heri Bajraktari. E nderuar familje Mulosmanaj. Sot kur po ndahemi për herë të fundit nga një ndjeri Musli Mulosmanaj. Nga kjo figurë e shquar e familjes së madhe të Binakalis, dëshiroj të shpreh ngushëllimet e mia dhe të familjes time, bashkëshortës së tij, Servetës, vajzës Gjuliana Mulosmani, si familjes të gjerë Mulosmanaj në New York dhe në malsinë e Gjakobës. Të nderuar bashkëdhetar, miq, dhe të gjithë ju që sot keni ardhur në përcjelljen e fundit të Musli Mulosmanaj. Sot po ndahemi nga një personalitet i shquar, i trungit të familjes së madhe të Binakalis. Sot po na lën lam të mirën një figurë rëndësishme, kombëtare, nacionaliste, legaliste, antislave përbetuar, Musli Mulosmanaj. Gjithë jetën e tij ai ja kushtoi atë dhëut dhe çështjes kombëtare, Shqipërisë, Kosovës dhe gjitha trojeve etnike shqiptare, duke mos kursye asgjë nga veti dhe familja e tij. Musli Mulosmanaj u lind në fang të bujanit të malsisë së Gjakobës, nga prindët Qel dhe Gjyle Shaban Mulosmanaj. U rrit dhe u edukue për shqiptarizmin në kullat legjendare të Binakalive. Ishte i motivuar nga vepra Binakalis, Shaban Binakit, Mit Sokolit, Ali Binakit, Zeqir Halilit edhe të tjerëve. Gjyshi i Musliut, Shaban Binaki, për shkak të aktivitetit tij kombëtar në vitin 1910, u varë në litar nga Gjën Turqit së bashku me Abdullah Hoxhën në pazarin e Gjakobës. Qel Shabani, baba i Musli Mulosmanaj dhe Mulosmanajt të tjerë të Binakalis, me forcë kundërshtun slavizmin, fashizmin, nazizmin dhe komunizmin. Regjimi i Enver Hoxhës, për shkak të aktivitetit të tyre nacionalist, shumë prej tyre i masakroi, derisa një pjesë tjetër u detyruan të arratisen jashtë Shqipërisë në Kosovë për të shpëtuar kokën. Por edhe atje, Udba e Jugosllavisë nuk i la Qel Shabanin, nuk u la vend. Qel Shabanin dhe Ramze Vojvodën u likuduan në rrethana të errta në një spital të Nishit në Serbi 1953. Musliu Sani Iseni Abedini, ku arritën në SHBA në vitin 1967, ju bashkuan organizatës kombëtare Lëvizja Legalitetit. Iseni ishte poet dhe gazetar, kurse bashkë me Abedinin themelun gazetën atë. Pastaj, Abedini u bë ministër i oborit mbretëror i mbretit Lek dhe në këtë detyrë e kreu deri në fund
të jetës të tij. Musli Mulosmanaj në SBA ka kryer shumë detyra kombëtare. Ka qenë kryetari i degës të legalitetit për New York, New Jersey, ishte antar i Këshillit të Vatrës dhe i Këshillit të Xhamisë. Ka marrë pjesë në të gjitha demonstratat për lirinë e Kosovës dhe në demonstrata proteste kundra komunizmit dhe diktaturës së Enver Hoxhës. Ai ishte përkras i mbretit zog i monarkisë. Ka bashkëpunuar ngushtë me mbretin Lek Azogun për çështjen shqiptare e më vonë ka vazhduar me princin Lek. Për herë të parë, para 47 vitesh, kam pas rastin të takoj Musli Mulosmanaj në aeroportin Kennedy, kur baba dhe nona ime bashkë me 3 motrat dhe me mua arritën në SBA. Kam qenë shumë impresionuar me bujarin, mikpritjen, burrin dhe atë dashurinë e tij. Nga muslim kam mësuar shumë për historinë shqiptare, me veçanti për trimrinë e Malësisë së Gjakovës, për patriotët e saj, në për epokat të ndryshme të historisë. Baba im ishte shumë i lidhur me Musli Canin, Abedinin, Hysenit dhe antarë të tjerë të kësaj familje nacionaliste. Ishte i pandashëm në të gjitha rastet, sidomos me muslim. Me familjen e muslimës kem pas një respekt dhe dashuri të njerëzsjellës. Në 2 dekadat e fundit me Axhin Musli u bëm pandashëm dhe kudo në aktivitetit kombëtar vepronim zbashtu në New York, në Washington, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni dhe vizë të tjera shqiptare. Udhëtimet tona me muslim ishin shumë dhe të motivuar kombëtarisht. Në vitin 2003 në Vranoc, në velinën time, morëm pjesë në shënimin e 90 vjetorit të gjenocidit të ushtrisë së Malit të Zi në lugë të Baranit. Me rastin e 125 vjetoris të lidhjes së Prizrenit, së bashku me muslim, patëm nderin të takojmë mbretin e shqiptarëve, Lek Azogin, që merr pjesë në këtë manifestim në Prizren. Kjo ishte vizita e parë së Ranit në Kosovë. Ishim së me Lek Azogin musafer të komunës së Gjakovës dhe ma pas gjatë kësaj rrugë të gjithë së bashku i bëm vizitë historike familjes Haradinaj në Glogjan të Deçanit. Muslim vizitoj edhe Përkazin heroik dhe vendet tjera ku ranë shumë dëshmorë në luftën për lirinë e Kosovës kundër Serbisë. Muslim ishte shumë i lidhur me Kosovën, sepse atje kishte kaluar 17 vite dhe nuk ka kursye asgjë për lirinë e saj. Me qenë se Musli Mulosmani i përkishe familjes elite të Binakalis, kishte shumë respekt në komunitetin shqiptar amerikan dhe në Shqipëri, në Kosovë dhe në Malësinë e Gjakovës nga e kishte origjinë. Presidenti i ndjerë, Dr. Ibrahim Rugova, e kishte mik të madh. Takimet me te kemi pasur edhe këtu në SBA dhe në Kosovë. Ajo vlerëson të larg për pikpamjet e tij kombëtare demokratike. Kishte mik kongresmenin Elliot Engel, ish presidentin e kryeministrin e Shqipërisë Sali Berishën, presidentin e Shqipërisë Bujar Nishonin, kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë Lulzim Bashën, presidentin e Kosovës Hashim Thaqin, ish presidenti Fatmir Sejdev, ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, kryetarin e Bashkisë së Tërpoj Besnik Dushaj, ish kryetari i Komitetit Shtetëror të Kultët të Shqipërisë Rasim Hasanaj edhe tjerë. Udhëtimi i fundit në atë me Axhin Musli e patëm në tetor të vitit të kaluar në Tiranë
kur morën pjesë në dasmën e princit lek me zëjushën e Lia Zaharia. Me 11 tetor në bajramcor të Malësisë së Gjakovës, organizuan promovimin e librit Binakalia dhe brezat pas tij, që ai i kushtoi kësaj familjare të Malësisë të Gjakovës. Ishte i disponuar dhe shumë i lumtur që me në fund doli drita veprimtaria kombëtare e familjes së tij, i cili kishte kaluar një rrugë të gjatë historike kundrejt sundimit osman, kundrejt serbëve, kundrejt malazezëve edhe armiqve të tjerë. Të Shqipërisë, sidomos kundrejt regjimit të Enver Hoxhës. Në këtë manifestim, kryetari i bashkisë së Tropojës Besnik Dushaj, Musli Mulosmanaj, e ndau një mirënjoftje për veprimtarinë e tij atletare. Musli Mulosmanaj u dekorua edhe nga kryetari i Shqipërisë Bujar Nishoni me titlin Kalores i urdhit të Skenderbeut. Të nderuar të pranishëm, Musli Mulosmani do të kujtojë gjithnjë një figurë e shuar nacionaliste e komunitetit të shqiptarëve të Amerikës, për kontributin e tij që ka dhënë për çështjen kombëtare, që nga vitet 70-ta të shekullit të kaluar, ai kur nuk u nda nga ky aktivitet deri në frymën e fundit, kur i mbylli syt për gjithmonë. Veprën që la pas, Musli Mulosmanaj do të fryzoj gjithmonë në zemrat e nacionalistëve shqiptar, legalistëve edhe antislavëve. Do të përkujtoj gjithnjë se si një advetar i devotshëm që ai dhe parastit e tij dhanë për Shqipëri, Kosovë dhe viset tjera etnike shqiptare. Të tillë historia nuk do të harroj kurrë. Do të përkujtojmë gjithnjë për qëndrimin e tij besnik, njerëznor, dinjitetin, dashurinë ndaj njerëzimit dhe botës shqiptare. Lam të mirë. Ftojmë Dr. Gjon Buqajn, kryetarin e Vapshës. Lëvizjen e legalitetit që ndodhet në New York. Me Rumë, e në Rumë familja Mulosmanaj, me njenin e dhimës për humin e një mikut të dashtën. Ju shprehim ushtrimet në emën të Vatrës, në emën familjes ime dhe në emën temë. Zëri shtifis njëke, Gjurjans, Motravet, Samiut, Kunac, Nipavet, Mesavet, edhe antarëve tjerë familjes mave Mulosmanaj për humjen e të zot të shpis. Edhe një humje që është e ranë për ju, por është një humje për shumë miqe dashamirë, një humje edhe për Vatrën, një humje edhe për komunitetin shqiptar. Mungesa e Muslis do të njihet, sepse ai kishte jo vetëm shumë dashamirë, por ishte edhe një njeri që është gjetë gjithmonë aty ku i përkit të më u gjetë masarësi e Binakalis, ku i përkit të më u gjetë njeriu aktiv në për aktivitetit e ndryshme kombëtare, gjithmonë prezent dhe gjithmonë i gatshëm, gjithmonë i papritoshëm, por gjithmonë i njerëzishëm, i respektueshëm dhe një njeri që me një fjalë
thuhet ka qenë me të vërtet një burr zotni. Ai ka dhënë kontributet e veta në shumë anë. Ai ka qenë një njeri që ka ndajë gjithmonë principeve të tij të frymës kombëtare, qoftë kundra diktaturës komuniste, qoftë për interesin kombëtar të Kosovës kundra okupatorit sa shekullor, edhe sa herë që e ka lyp nevoja, ai ka qenë ato me shtri dorën edhe me shtri aktivitetin e përpjekjen e tij. Ai nifet si një njeri që ka marrë pjesë në shumë anë të aktivitetit të komunitetit, sidomos këtu, qoftë fetare, qoftë shoqërore, qoftë politike, por unë po përmendni këtu një për detyrë dobin, kontributin, veprimin e përkrahjen që ka dhënë në Federatën Shqiptare Vatra. Ai ka marrë shumë vlerësime, ka marrë çmime, si për familjen e vet ashtu edhe si person. Dhe Vatra i ka dhënë çmimin e meritës dhe Vatra e ka ndëruar, po ai ka ndëruar dhe Vatrën kudo që ka ndodhur. Unë po përmendni një ngushëllim që vërtet më ka prek edhe që ka ardhur ngushëllimi në Vatër. Ky ngushëllim, ky mesazh ka ardhur prej vajzës Azem Hajdarit, të cilin Muslia ka njoft edhe e ka shmue për qëndrimin e tij, e veprën edhe guximin e tij kundra diktaturës e për interesin kombëtar. Edhe ajo thot: My sincerest condolences for your dearest Mr. Mulosmanaj. I had the great pleasure and honor to know him and be touched by his kindness and wisdom. He was too friend of my family and knew so much about my father. I was very saddened by the news, but know in my heart that he will always be remembered for his great devotion to his family, friends, and his outstanding contribution to Albania, Kosovo, and Vatra community. I wish I could be there, but please know that my thoughts and prayers are with his family and the Vatra community for his great loss. Udina Baraktari. Edhe një herë, ku ju lutë Zotit, si pranë kësaj familje, bashkohemi për gëzime masodit, e Zoti ju bash forcë, edhe Zoti ju ngushëlloft me kujtimet e mira që u kalon ju, edhe me kujtimet e mira që kalon të gjithë ata që e kanë njoft. Zoti ju ngushëlloft. Këtu kemi të pranishëm Zotin Adnan Merovci, shoqënuesin e udhëheqësit të pavdekshëm të popullit shqiptar të Kosovës dhe të popullit shqiptar në përgjithësi, të ndjerit doktor Ibrahim Rugova. Zoti Merovci, kemi nderin, urdhëroni ju lutem. Nderuara familje e plakut Musli Mulosmanaj, po i thom plak sepse kam pas raste dhe vetë personalisht, dhe me thonë, duke qenë në shoqërim me presidenti Rugova, të takoj disa herë me familjen e tij, së bashku me miq tjerë, me Bayraktarin, dhe si njeri ndodhur
afër presidentit rrugova dhe duke vizitue këtë njeri të madh, pasi u kthym në Kosovë rrugës, evakuum kujtime dhe e pyeta kush është ky njeri sepse duhet ta pranoj që në atë kohë nuk e njefsha. Më tha Adnan, ky është një kot i moqëm i shqiptarisë. Kjo ka qenë një fjalë për njerëzit që e kanë takuar rrugovën për safër me që ai ka përdorur shpesh dhe ka dashur të thotë që është një njeri me themel dhe është një pasardhës i binakalisë. Nëse Musli Mulosmanaj ka trashëguar emrin e binakalisë dhe është krenuar me këtë emër, ju si familje, të gjithë miqt dhe unë personalisht, krenohem me emrin e Musli Mulosmanajt, një njeri, një plak për mua se u kohë të thanën dhe nga presidenti Rugova, i cili na bën krenar neve dhe të ndihemi mirë që ju në rëndë parë si familje, po dhe ne si bashkëkombas, themi që jemi trashëgimtar dhe na mbetet që të vazhdojmë hapave të tij në një mision ose në një thënie siç unë kam si moto, edhe themi se duhet të jemi, fjala vjen në hap me Rrugovën, duhet të jemi në hap me Musli Mulosmanajn, duke ditë se këta të dy ishin në hap me Zotin, në hap me Perëndimin, në hap me Skenderbeun, me nënën Terezë, në hap me Pjetër Bogdanin, me Hasan Prishtinën, me Adem Jasharin. Zoti ju bekoft juve edhe në qëroft shpirtin e patriotit madh Musli Mulosmanaj. Hakik Mena, pardon ju lutem. Nderuami imam, e nderuara familja Mulosmanaj, të dashtën zogista e legalista, të nderuar bashkëdhetar. Jemi sot këtu për t'i dhënë lamtomirën e fundit këtij burrit të nderuar të Marësisë së Gjakovës, nacionalistit të pamposhtun, legalistit të devotshëm, aktivistit të palodhur të çështjes kombëtare, fort të nderuamit Musli Mulosmanaj. Musli Mulosmanaj, ose Baca Musli, siç i drejtoheshim në Madrid, ishte një kombinim i shkëlqyeshëm i trinomit, burr malësie, pinjoll i një topraku me zatë Shqipnisë së Veriut, si dhe idealist zogist. Kam pas fatin me njoft nga afër dhe me bashkëpunue me të qysh për gati 2 dekadash në kuadër të legalitetit këtu në SBA dhe mund të tregoj pafund për angazhimin dhe përkushtimin e tij si veprimtar i kauzës zogiste, legaliste, nacionaliste. Por sot jemi këtu për një tjetër qëllim, me i ban derimin e fundit, një burrit, një brezi shqiptarësh që me gjas nuk ka me u përsërit më, për shkak të sakrificave dhe kontributit njerëzor që ka përballur. Baca Musli e përfaqëson këtë gjenerat djemsh e burrash që u ndeshen me komunizmin, që panë sundimin e Shqipnisë në thundrën bolshevike, që përjetuan në lëkurën e tyne terrorin e masakrat e këtij sistemi njerëzor, për përfat edhe përmbysjen e turpshme të tij, që u finalizue edhe me nisjen e procesit të pavarësimit të Kosovës. Por sot duhem të fol më tepër për Bacën Musli si person, ashtu si e kam njoftuar nga afër, si një personazh të jashtëzakonshëm, me cilën kishte kuptim jo vetëm angazhimi në aksioni politik, por gjithashtu edhe biseda, kuvendimi e plenimi i punëve dhe gjanave më të imta të jetës së përditshme. Cilësitë e tij si njeri, si shqiptar e si përfaqësues i një deri me emën janë të njohuna e dëshmueme për gjithë nesh. Ai dalloi tipare tipike malsori, që për aparencës të cilën ja kishte fal i madhi Zot. Pa kursim, me të folmen e shtruar e burnore, shtoktu dhe veprimet e qëndrimet e tij, të cilat kishin në themel traditën e shkëlqyer të Malësisë së Gjakovës, ku dominon burrnia, besa e kuvendit. Po s'kishte si të ndodhte ndryshe se Baca Musli kishte privilegjin e të qenit pinjoll i një prej dyrëve më të mëdha të Malësisë Gjakovës, e madje krejt Shqipnisë së Veriut. Ai ishte stërnipi i binakalisë,
së famshëm e Nip i Ali Binakut, të cilën njihen si figura mjaft respektueme historike, jo vetëm në malsinë e Gjakovës, por në mbar Shqipërinë veriore e Magjan. Duhet qenë pasardhës i një shtëpie të tillë, shembullore për sa i përket shërbimit ndaj flamurit të çështjes kombëtare. Natyrisht me Bacën Musli s'kishte si të ndodhte ndryshe, përveç se të vazhdonte në shinat kombëtare të shtruar për të parëve të vet. Prejardhja gjenetike shërbente si busull orientuese që nuk e lejonte të gabonte Bacën Musli gjatë gjithë jetës, qysh në moshë të re e deri në orë e fundit të jetës së tij. Unë personalisht besoj se është edukata familjare ajo që ndikon në formimin e njeriut, e më poshtë vjen edukimi, duhet përfshi edhe ambientin ku njeriu rritet e zhvillohet. Origjina familjare kristalt e Bacës Musli do të ndikonte decisivisht në formimin e tij, duke influencuar që ai të jetë një njeri përkushtuar në familje, i ndershëm në shoqëni, i drejtë në vendime, i thjesht në marrëdhënie me njerëz, i respektuem e dashamir me miq, dhe i sakrificës në bashkëpunim me bashk idealist. Idealist zogist, i cili ishte në mendje dhe në zemër të Bacës Musli, do të ishte si qershia në tort e karakterizimit të plot të personalitetit të tij. Ky ideal, që i kishte rrajnë të thella, duke filluar nga bashkëpunimi i vjetër i Ali Binakut me mbretin Zog të parë, do të shërbente si embrion i fillimit bashkëpunimit të derës së Binakalis me mbretin Zog, në dobi të ndërtimit të shtetit të parë modern shqiptar. Ishte ky ideal që do të rreshtonte djemtë e prisit tradicional të malësisë Gjakovës Binakalis gjithmonë në anën e drejtë e të saktë kombëtare. Ishte ky ideal që do t'i frymëzonte burrat e kësaj dere të madhe të mbanin një qëndrim kombëtar ndaj pushtuesve të huaj fashiste gjerman. Ishte ky ideal që do të rreshtonte burrat e shtëpisë së Binakalis kundër slavo-komunizmit. Ishte ky ideal i burrave të shtëpisë së Binakalis që do të shiheshin si të rrezikshëm dhe të padishurueshëm për sistemin slavo-komunist familjar të Binakalis, duke detyruar që një pjesë e tyre të rrokin armët kundër kolerës së kuqe. Një pjesë duke i degdis në kampet dhe burgjet e të mërshme të slavo-komunizmit, dhe më në fund një pjesë të familjes për të lanë ateon. E një ndër këto do të ishte edhe Baca Musli. Ishte ideali zogist që do ndikonte edhe në mënyrën e trajtimit nga politika e Jugosllavisë ndaj burrave të shtëpisë Binakalis, dhe detyrimi i vendimit burrave të shtëpisë Binakalis për me luajt pranë e me u sistemu në Amerikë. Ishte ideali zogist që të hoqi djemtë të Binakalis, të cilët sapo erdhën në Amerikë u inkuadruan në organizatën kombëtare lëvizja e legalitetit. Qysh nga kjo kohë, Baca Musli, së bashku me Canin, Hysenin, Abedinin dhe Samin, do të fillonin maratonën e shërbimit ndaj ateut nëpërmjet legalitetit. Ishte ideali zogist që do të bashkonte Bacën Musli me krerët e legalitetit dhe gjithë krerët e partive nacionaliste të diasporës për të bashkëpunuar në drejtim të luftës për një Shqipëri të lirë, demokratike dhe etnike. Ishte ideali zogist që nuk e lënë me bat dallim Bacën Musli për me marrë pjesë në demonstratet e fuqishme që organizonte diaspora antikomuniste, pavarësisht se për të drejtat të cilës tre mbaheshin ato. Ishte ideali zogist që e frymëzoi dhe e bani me panu detyrën e kryetarit të Dekës së OKLL-s për New York, New Jersey dhe Connecticut. Ishte ideali zogist që shumë zogistë legalistë mbas thirrjes së vetë mbretit Zog për u inkuadruar në vatër vendosen me fut në këtë organizatë të vjetër kombëtare me qëllim rigjenerimin e shpëtimin e saj prej dorës së komunistëve. Kësaj thirrje natyrisht i përgjigje dhe Baca Musli, duke dhënë kontributin e tij deri në ditën e fundit të tij. Njerëz të tillë si Musli Mulosmani, që kishin si princip trinomin atë mbret e fe, është privilegj të kesh pas rastin me njohë së afërmit. Dhe unë e kam pas këtë fat, jo vetëm me u njoft, por edhe me bashkëpunu me këtë burr. Në njerëz të tillë, përveç qëndrimit, njeriu ndjen edhe trishtim. Trishtim sepse figura të tilla për brezin e sotëm janë të paimagjinueshme. Familja e tij, ku me njeriu në tyre më të dashur e të shtrenjtë. Zogistët, legalistët, një aktivistë, idealistë të devotshëm, nacionalistët, një aktivistë të palodhëm, Vatra, një për figura më të nderuar të saj, komuniteti, një njeri model shërbyes të tij.
Emëlsia Gjakovës, një për burrave më të nderuar, miq të dashamirët e tij, njeri fisnik të pashoq, e nderuar zonja Mulosmani, e dashura Julian, të dashur Amit, Sami, të dashura motrat të Bacës Musli, të afërm e dashamirë, pranoni ngushëllimet më sinqerta me emrin tim të dekës së Partisë Lëvizjes Legalitetit për Amerikë. Baca Musli, qoftë i xheneti. Ftoj me zemërthyesi Juliana Mulosmani, vajzën e Musli Mulosmani. Thank you all for attending. My father, Musli Mulosmanaj, was known for a lot of things. He was a passionate Albanian activist, an anti-communist, and a friend to all. But most importantly, he was a loving husband to my mother and an amazing father to me. He showed me what it meant to be strong and to be proud of our family and of him. And he exhibited the true meaning of determination. No matter what obstacles he had to face or what circumstances he had to go through, everything that he dreamed of doing, he got done. And words cannot even begin to describe how much he means to my mother and I, and the love that we have for him is infinite. We will always cherish the wonderful memories he left us, and we will always remember his great accomplishments. We love him very much, and with that being said, may he rest in peace. Thank you. Faleminderit që kemi marrë pjesë. Do jena krenare me Musli Mulosmani, ka qenë një njeri që s'kam fjalë unë me thanë si i thojnë të tona, po më takon mu dhe vajzës për mi u falenderu që shtëpia Musli Mulosmanit ka lënë një krenari të madhe vajzën për mrapa, do t'jetë për gjithmonë shtëpia e hapur dhe do të kujtohet vajza e tij me një krenari. Faleminderit, Zoti ju bekoft, ja u kthefshin mësime, shtëpia do t'jetë gjithmonë e mirë pritur. Faleminderit për gjithë ata që kanë folë dhe sidomos më falni për Heri Baraktarit që ka dhënë një kontribut të tjerat përpara për historinë që ka pas një ëndër të madhe për me lanë dhe e bani dhe e la për librin e Benakalis të shtëpisë që ka dhënë shumë breza të mëdhaja edhe do t'jetë gjithmonë i kujtuar. Qoftë me Zotin. Faleminderit. Tani nipi me Muslis Shemsedin Mulosmani. Okay. Në emrin e familje Mulosmanaj, ku ju falenderoj se për ardhje e se përmerrni pjesë në ceremonien për zgjedhjet fundit ton Musli Mulosmanaj. Good morning. Thank you all for coming to pay respects to our Hajja Musli Mulosmanaj. Today, we lay to rest a man who has lived a life full of accomplishments, both as a pillar of our family and an Albanian community patriot. We are all deeply saddened by Hajja Musli's passing. The loss to our family and friends is immeasurable. Hajja was one of the last of a generation of Albanians that knew all of our culture's history, facts, and stories. Everything about where we came from and what we stood for. Hajja took pride in passing down the importance of family, honor, respect, and loyalty, values of the old school, which we will proudly continue to pass along to generations to come. Short story that I remember, a memory from when I was a kid, one of many. I will always remember being a kid, about 11 years old, and when we would have an event to go to, I would be sure to get ready nice and early and go over to Hajja's, because he lived next door, and wait patiently as he would get ready. I would offer kindly to go get the car. Being an 11-year-old,
just wanted to drive. He always said yes, which showed a lot of trust and faith in me. And needless to say, to many it's not a big deal. To 11-year-old, I felt like I was the man. And and it's something that always stuck with me, like many other things. I cherish all the time we had together, all the moments, the memories. We love yours, and we will continue to make you proud, each and every one of us. Thank you all. Dr. Lesbiberai. Nderuar Mufti, nderuar Imam, nderuara familja Mulosmanaj, Juliana, Servet, Sami, Hamet, Mine, Zenep, Shamsuddin, Verin, Akvaj, mbesat nipat e Mulosmanajve dhe të gjithë Mulosmanajt këtu dhe në Shqipëri. Ngushëllimet më të përzemërta për humbjen e më të dashurit tuaj Musli Mulosmanaj. Zoti ju përcoft dhe gjithmonë e kujtoshi me krenari të respekt. Vdekja e Muslis është një humbje e pazemësueshme për familjen Mulosmanaj. Ata që kanë pasur fatin dhe rastin që ta njohin nga afër Muslin e dinë shumë mirë se sa i devotshëm dhe sa i përkushtuar ishte ai për familjen dhe të afërmit e tij. Por vdekja e Musli Mulosmanajt është një humbje e madhe edhe për mbar bashkësinë shqiptare amerikane. Ai ishte një veprimtar i shquar që gjithmonë dinte interesin kombëtar mbi interesin e tij vetjak dhe familjar. Është natyshme që familja Mulosmanaj dhe ne të gjithë të afërmit dhe miqtë e tij, miqtë e kësaj familje patriotike, ta përjetojmë vdekjen e Musli Mulosmanajt me dhimbje dhe pikëllim të thellë. Por trashëgimia e jashtëzakonshme që le pas Musli Mulosmanaj na lehtëson dhimbjen. Musli Mulosmanaj vjedh nga një familje patriotike që me sakrificat e saj brez pas brezi, duke filluar nga Mit Sokoli, Binakalia, Shaban Binaku e deri në ditët e sotme, ka shkruar faqe të arta në historinë e kombit tonë. Të primosur me idealet më të larta kombëtare, Musliu dhe gjithë familja e tij mbajtën lart emrin dhe veprën e paraardhësve të tyre. Ne jemi dëshmitar të angazhimit dhe përpjekjeve të pareshtura të Muslis, vllaut të tij Hysenit, kushrive të parë, Carit, Abedinit dhe Samis, për të çuar në vend amanetin e të bardhëve të tyre për lirinë dhe bashkimin e Shqipërisë dhe të Kosovës. Gjatë gjithë jetës e tij, Musliu luftoi kundër diktaturës komuniste dhe për vendosjen e demokracisë dhe bashkimin kombëtar. Megjithëse pjesën më të madhe të jetës ai e kaloi në mërgim, mendjen dhe zemrën gjithmonë i kishte nga dheun e tij të dashur. Fati e solli që Musliu dhe familja e tij e ngushtë ndesheshin me vështirësi të mëdha. Paratisja e detyruar nga dheu, trajtimi shtazarak i asaj pjese të familjes që mbeti në atë, emigrimi vështirë në vende të ndryshme, fillimi i jetës nga para në Shtetet e Bashkuara dhe humbja e njerëzve të tyre më të dashur. Por ai i përballoi të gjitha vështirësitë me vendosmëri dhe pa komprometuar parimet e tij. I dinjitetshëm dhe krenar, ai kur nuk i lejoi vetes që dorëzohej përballë sfidave të ndryshme. Familja Mulosmanaj me të drejtë krenohet me birin e saj. Po me veprin e Musli Mulosmanajt krenohet e gjithë madhësia e Jakobës, Kosova dhe mbara dhe ujë. Respekti që ai gëzonte pasqyrohet në mënyrë të jashtëzakonshme me miqësinë dhe lidhjet e ngushta që e mbante me personalitetin nga fushat e ndryshme, përfshirë udhëheqësit më të lartë politik, zyrtar, shkrimtar, gazetar dhe veprimtar të çështjes kombëtare. Këtë dëshmon edhe prania një numri kaq të madh njerëzish sot në këtë ceremoni të përmoqshme dhe mira mesazhe ngushëlluese që ka marrë familja Mulosmanaj. Në çdo rretham, në çdo vend ku ndodhej, Musli
Mulosmanaj bizotronte me qëndrimin e tij parimor, sinqeritetin e tij dhe urtësinë e tij të lakmueshme. Musli Mulosmanaj, si shtatë doktor Buça, ishte burr zotni në kuptimin e plotë të fjalës. E kom të vështirë të jap lëmë të mirën e fundit. Dy familje tona gjithmonë kanë qenë bashkë. Ato kanë darë të mirën dhe të keqe. Ai ka qenë ndër shokët dhe me mangusht të babës tim. Unë gjithmonë të të qmoj më dhënjë të gushta që kam pas me te. Edhe për mua ai ka qenë mika i dytë. Sot unë përule me respekt para kujtimit të ti. I lutem Zotit që ta pranoj në parajs, i përjeshëm qoftë kujtimi i tij. Sami Mulosmanaj më ka kërkuar që në emër të familjes Mulosmanaj dhe mbar farefizit e tyre këtu dhe në atë vej, t'ju falenderojmë përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj në këtë ceremoni të përmoqme. Prania juaj na lehtëson dhimbjen, ja lehtëson dhimbjen familjes Mulosmanaj dhe jep forcë që ta kaloj këtë pikëllim të thellë që ndihen sot. Ja dhe një herë në emër të familjes Mulosmanaj, ju falenderojmë në mirënjohje të thellë. Unë personalisht do thom vetëm dy fjalë. Musli, ti ishe fatlum në jetë. Ti përveç familjes solide pate dy atë dhej. Atë dhej tanë të parë Shqipnin etnike të cilit të parë tu i dhuruan edhe gjakut. Edhe atë dheu në dytë. Shtetin gjigant të New Yorkut në Shtetet e Bashkurat Amerikës që të pranoj këtu si jetim. Edhe këti atë dheu, me dheun e të cilit mbulohesh sot, i dhurove gjithka, i dhurove mundin, djersën, nderin, karakterin ton të hepur, të trashëguam ndërshekuj nga të parë tu. I letë qoftë dheu i këti vendi vi ty. Tani këtu kemi të pranishëm me konsulin e Kosovës, për kryeziun, ju lutem. Në emër të Konsulatës Përgjithshme të Republikës së Kosovës, u sjeli ngushëllimet më sinqerta për ju. Unë kam pas fatin dhe nderin në të njëjtën kohë ta njoh dhe ta takoj Agjen Musli në këto 2-3 vitet të fundit sa jam me shërbim këtu në New York. Ka qenë njëri jashtëzakonshëm, më thonë e kujtoj bisedat e tona që kemi pas shpesh. Përfshi edhe vizitin e tij në zyret e Konsulatës Përgjithshme të Kosovës. Një njeri i mirë, para se gjithash, një njeri me virtyte të mëdha njerëzore, i dashur, adhëtar, trim, i cili ka dhënë shumë, domethënë, gjatë jetës së tij për çështjen kombëtare në përgjithësi. Unë jam shumë mirënjohës për mirësinë që më ka ofruar dhe një herësh ne si brez i ri kemi për detyrë që të çojmë përpara idealet e Mulosmanaj. Zoti ju bekoft si familje. Tani du të kujtoj këtu se përveç telegramëve, telefonatave, me anë të mjeteve të komunikimit elektronik, familja Mulosmanaj ka marrë me 1 angushtime nga të gjitha anë të botës. I falenderojmë gjithë dhe gjithëve ju kthefshin në gëzime. Shparet vetëm do të lexoj shkurtimisht disa gjëra dhe të paraqestu si kanë telefonuar ish kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, konsuli i Kosovës në Gjermani Astrid Zemaj, profesor doktor Yusuf Bayraktari, Agron Kodiqi, Sejdi Peka, e shumë të tjerë, por unë të shiktu do filloj me letëzu sa më shkurtë se sa më shpejt
disa prej letrave që i kemi marrë. Kryetari i Bashkisë Tropojës, Besnik Dusha i shkrua: me dhimbje të madhe mësuam lajmin e ndarjes nga jeta të mikut ton të madh, burrit legjendare me të vjetrit familjes së shquart Binakalis, Musli Mulosmanaj, bashkë me vëllezërit e motra Tropojan, jemi sot aty pranë zonjës Servete, vajzës Duljana, familjarëve, të afërmve dhe mia miqve të tij nga Shqipëria dhe Kosova që janë mbledhur për t'i dhënë lam të mirën e fundit qytetarit tonë të nderit dhe kalorësit e urdhrit Skenderbeut, Musli Mulosmanaj. Musli Mulosmanaj është një figurë e shquar e historisë Tropojës dhe e gjithë kombit, jo vetëm për kontributin e paraardhësve të tij legjendar, por për veprimtarinë e tij mbi 70 vjeçare në luftën kundër komunizmit, për pjekje të mëdha për liritë të Kosovës, si një nacionalist i shquar pranë derës mbretërore, njerëzit që e kanë njohur Muslin dhe ne Tropojan, do ta kujtojmë tek ai fisnikrin, fjalën e urtë, bujarin, inteligjencën, qytetnimin tradicional. Ai luftoi gjithë jetën për lirinë, të vërtetën dhe të drejtën, si trashëgimtar i dej i shtëgjyshit të tij Binakalis, duke përfaqësuar kudo herë virtytet e madhnueshme të betindjes dhe të Malsis Jakobs. Musli i shtrenjtë. Ne e dimë dhe e kemi parë me sy tanë se sa shumë e ke dashur ti Malsinë Jakobs dhe sa lart e me dignitet ke mbajtur emrin e fisit tuaj historik, Binakalis, si shumë personalitete dhe të shqume të historisë tonë të Shqipërisë dhe të Kosovës. Pritem se do të vi këtë verë, është vigan në fisnike, por si do që të jetë, une juve të gjithët ju shpreh ngushëllimet më të dëmshme. Deputetja Mimoza Hajdar Mataj shkruan dhe të tjera: me dhimbje e përcolla lajmin se ka ndruar jetë pinjolli i mirënjohur i derës së Mulosmanajve të Malsis Jakobs, Musli Mulosmanaj, ka dhënë një kontribut të shmuar për çështjen kombëtare dhe atë të pluralizmit politik në Shqipëri. Humbja e tij është humbje e një zëshme që të gjithëve kombëtarisht na prek thellë. Pa ta fatin ta njoh personalitetin dhe veprimtarinë e tij kontribuese, por kryesisht në këtë rast ju shpreh ngushëllimet e mia më të dëmshme. Rasim Hasanaj, mik i ngushtë, i tij ndër të tjera në një letër të gjatë shkruan: me hedhim të thellë mësuam lajmin e ndarjes nga jeta e Musli Mulosmanit, adetarit, vatranit, monarkistit e legalistit të njohur në Shqipërinë, Kosovë dhe Amerikë, pasardhës gjenetik i dej i figurave të shquara historike të kombit tonë, Binakalia e Shaban Binaku. Musli Mulosmanaj me Tropojën e lidhte gjithçka dhe nuk e ndante asgjë. As në një rast nuk ndahej nga Tropoja e tij e dashur dhe nga jeta tradicionale e tropojanëve që në formën dinjitoze kanë ndëruar gjithmonë kombin bardhë. Me këtë rast ju shpreh ngushëllime familjes Musli Mulosmanit, njerëzve të gjakut dhe të plagut të tij, të afërve, miqve dashamirëve dhe të gjithë atyne që marrin pjesë në ngushëllimet tona për humbjen e tij. Emin Bayraktari shkruan dhe tjera: lejoni që në emrin tim personal dhe në emrin të familjes time ju përcjell ngushëllimet më të përzemërta për humbjen e më të dashurit tuaj, me vdekjen e Musli Mulosmanajt, kombi ynë humbja vetarin, nacionalistin e shquar dhe trashëgimtarin më të vjetër të familjes Binakalis, i cili për jetën e tij ja kushtoi çështjes kombëtare. Vepra që la pas i ndjeri Musli Mulosmanaj gjithmonë do të zënë vend në zemrat e kombit shqiptar dhe gjithnjë do të kujtohet si një adetar i devotshëm. Kemi mesazh nga Sulejman Bana, kryetar i Partisë Lëvizja Legalitetit, shkruan: në emrin e Partisë Lëvizjes Legalitetit dhe të gjithë legalistëve shqiptar, por edhe në emrin tim personal,
ju shprehim kushtimet tona më të sinqerta dhe më të përzemërta për humbjen e njeriu tuaj të dashur, mikut ton dhe veprimtarit të pa epur të çështjes kombëtare të Shqipërisë etnike, legalitetit të mbretit të ndjerin Musli Mulosmanaj. Për legalistët dhe mbar nacionalistët shqiptar, i ndjeri Musli Mulosmanaj do të jetë i pazarëndësueshëm për vlerat, kontributin dhe për kushtimin e tij radhë flamur e mbret. Vlera që ai trashëgoi nga të partë e vet. I mishroi gjatë gjithë jetës së tij në shërbim shembullor me atë që pakush mund të bënte dhe mund sjellej në formën adetare si Musli Mulosmanaj. Për mua personalisht, ndjeri Musli Mulosmanaj ka qenë bashkë me Fatmir Ftiun, Ramiz Dranin, Bafet Neun, Peter Kupin, Nduet Kletin, Hussein Mulosmanajn, Alik Nergutin, Hajdar Tonuzin, Zetjun Azirin, Zet Pashkodedin, Recep Piverin, Zet Belin, Enver Shaskën, Idris Ahmetin, dhe sa të tjerë në të qjelës vegan në të fasilet tona dhe idealeve të bartëmtare që ka vetruar në vend. Ndaj gjithë familjes Mulosmanaj, parafisi, miq dhe dashamirët e tij, por edhe kolegët e Partisë Lëvizja e Legalitetit, duhet të jenë krenar për trashëgiminë e vlerave të veçanta që la muslimët e ne. Në këtë ditë zije të klimit për familjen Mulosmanaj dhe mbar familjen legaliste e nacionaliste shqiptare, duke që janë ngushtrimet tona më të dhënshme. Ken Biberaj është këtu? Ju lutem Ken, would you come please? I'd like to read some remarks from United States Congressman Eliot Engel. Musli was a dear friend, a family man, and a patriot whose life story was an inspiration to us all. From escaping the communist regime that had interned part of his family in labor camps, to facing down persecution in the former Yugoslavia, to immigrating to the United States in search of a better life. Musli overcame tremendous odds to become a difference maker, a force for good in his community. I can say with all sincerity that my life was enriched by knowing him, and I know I'm not alone. Everyone who knew Musli will tell you the same thing, as he touched the lives of countless individuals throughout the years. Today, we mourn Musli's passing, but we also must celebrate his amazing life in equal parts. No one loved our country more than Musli, and no one was more proud to call himself an Albanian American. My deepest condolences go out to his beautiful wife and daughter, Servet and Juliana, and to his amazing family and friends today. His spirit lives on in all of us. Në këtë rast, një falënderim të veçantë emrin familjes Mulosmanaj për mjetet e komunikimit masiv, fotoreportert, gazetarët dhe të gjithë ata që kanë përcjell me vëmendje dhe po përcjellin me vëmendje përcjelljen e Musli Mulosmanit për mbanesën e tij të fundit. Tani, shërbimin fetar, imam. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Në emrin e të Madhit Zot, gjithë mëshirshmit, mëshirplotit. Ekziston ajo sintagmë qiellore formule e cila kur na ndodh kjo si na ka ndodhur me xha musliun dhe që do të ndodh gjithë me ne. Ne themi shkurt e shqip, të Zotit jemi, te Zoti do të kthehemi. Të nderuar vëllezër, të respektuar motra, kjo lamtumir që po i thohet sot këtij vllau me gjithë këto lavde të thurura nga shok, miq, dashamir e të afërt,
janë shembull se si duhet të jetohet me mision në këtë botë. Se qenia njerëzore në këtë botë ka një mision që të jetoj si njeri dhe të përfundoj si njeri, dhe ditë njerëzit cilët kur e përcjellin e thonë një fjalë, i mirë ka qenë. Thot një fjalë profetike, një thanje e tij thot, në qoftë se njerëzit në tokë kur i thonë lam të mirën e fundit të dashurit tyre, ndërmjet vete përshpëritin fjalën se ka qenë i mirë, e kategoria i mirë është kategori morale. Nuk ka dyshim thot se engjujt me lekët e Zotit për rreth e përçojnë këtë fjalë në refren. Dhe ashtu Zoti e pranon me mirësi. O i madhi Zot, pranoj me mirësitë tua të pakufishme këtë personalitet i cili ka qenë me mision tënd në këtë botë ja Rabbal Alamin. Të nderuar vëllezër, të respektuar motra, përderisa i thurrin karakterit këtij personalitetit bukurit, burnin, mirësin, unë mundova të ndalem dhe ta përshkruaj cila është ajo në dimensionin fetar që e bën njerun shumë të dashur te Zoti. Dhe ajo që në moment me në kujtimin tim ka shumë përshkrime është ngjarja e profetit Ibrahim ose Abraham, që njihet në teologjin fetare si baba i feve qiellore ose i fes qiellore, krishterizmit, hebraizmit edhe islamit. Ai ka pas një karakteristikë që Zoti e ka quajtur mik i imi, Khalilullah, i dashur, i afërt i Zotit. Edhe Ibrahim a.s. ka patur një lloj tradite shumë të bukur. Ajo ka qenë që çdo kush që ka hyrë në shtëpinë e tij, ai ka shtruar një sofër për ata. Miq ti ka dashur, shok ti ka dashur, tafur ti ka dashur dhe ka sakrifikuar për të drejtën, madhrinë dhe njësinë e Zotit fuqiplot. Kjo është ajo pjesë e parë që ne i lutim Zotit me karakteristikat që ka posedu baca muslim, me këtë karakter që ka ndërtu. E lutim Zotin Xhallashanuhu që ato sofra të cilët ai ka shtruar për njerëzit tu, i ka prit e i ka përcjell, Zoti e pranoft në sofrën e tij madhështore ja Rabbal Alamin. E fundit, ne gjithmonë kur po përcjellim njerëz sikur baca musli edhe disa të tjerë gjeneratës këtij të cilët i kemi në mesin ton, shpesh e bisedojmë me imamët, sidomos edhe doktor John Buçaj. Është një send që dan ngadal po shkon në mesin e shqiptarisë. Ato i kemi do burrat të cilët janë rrit me dashuri për Zot dhe për atë vej. Këtë binom e kanë pas thellë të ngjizuar në shpirtin e tyre. Aq sa e kanë dash Zotin, aq e duan atë dheun, dhe ashtu duhet të jetë qenia njerëzore në këtë botë. Për shkak se këtu jemi kalimtar, këtu kemi mision që të qëndrojmë për drejtën, për të vërtetën, për dashurinë dhe për shqiptarinë, dhe në atë mënyrë ta përgatitim veten për parajsën e fundme të Zotit fuqiplot. Dhe unë po tham, në përcjelljen e këtyre burrave, po përcjellim karaktere. Karakteret nuk janë personalitete, por janë njerëz të cilët kanë lënë gjurmë në histori dhe njerëz të mbrapa i kujtojnë. O i madhi Zot, le të jetë prej atyre karaktereve që pranohet te ti me mirësi Rabbal Alamin. Dhe për fund, si e përmenda ngjarjen e Ibrahimit, gjithë jetën ja ka sakrifikuar mirësisë, fjalës, bukurisë Zotit ashtu sikur ki për Shqipëri, fe, shqiptari, Zoti Xhallashanuhu Ibrahimit nuk i dha fëmijë gjatë gjithë jetës vet. Po mund fund e bekoj me dy profet të tij të bukur, Ismailin edhe Ishakun. Unë po tham kështu, jeta e tij përmbullaksohet me një me madhërit më të mira të tij. Julian, ti je fruti i jetës tij për shqiptari. Zoti inshallah të bën që ta ruash këtë karakter dhe mirësi dhe ta bëhesh prej atyre grave të mëdha, sikur është Hazreti Meremi, Hazreti Hatixha, Hazreti Fatimia, Zoti të bekoft. Zonjë që ke prit e ke shtruar për këtë burr dhe këtë njeri. Allahu të begatoft mirësoft inshallah. Motra të cilët keni pas këtë vëlla, Zoti ju doft prej atyre të cilët mburreni ditën e llogarisë dhe ju bashkon. Ju shok, miq dashamir dhe ti Sami që i thulam të mirë dhe ne shokët të tjerë, e lutim Zotin Xhallashanuhu që me kujtimet e tij jetojmë dashurinë për të, nuk e harrojmë me lutje për të, e kujtojmë dhe ditën e llogarisë Zoti na bashkon me të, ashtu sikur shkon ai bashkohet me Binak Ali dhe me gjithë parët e tij që kanë punuar për fe e shqiptari, Zoti ju bekoft. Do ta përfundoj me fjalën që përshëndet te mu dhe i përshëndet te gjithë tjerët. Zoti qoftë me ju. Agja Musli, Zoti qoftë me ti gjë në xhenet. Or, sigur e thon këtë fjalën, goodbye, God be with you. Kjo është sintagma e tij cilën e përdorte. Goodbye, God be with you. May God be with him in paradise, inshallah. Thank you very much. Now we will do the readings. Imam Muhammad will do a short prayer, and after it, inshallah, pas asaj do të bëjmë vetëm familja ngushtë të mirë në fundit për shkak të orarit të ngushtuar dhe do të bëjmë faljen përfundimtare këtu. Zoti ju bekoftë edhe një herë edhe në të mira mas sotit të bashkofshëm. Faleminderit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين O Zot, prano për një shlutit me cilat të drejtojnë në administrande, sepse ti e i vetmi që i prano të na fal neve, në shirues na fal neve, o dhe mirë si përgjithshëm, për hatët lezimit Kurani Kerimit dhe përndetit dhe vuritën më të dashur Muhammed Mustafa sallallahu salatu wassalam. Ja Rabbel Alamin, se vapin e fitor dhe lezimit Kuranit, dhuratës për shpirtit Muhammed alayhis salam, familjes të i shokëve të dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij ditën e gjykimit. E si të mos gjithë se vapin e të shpirtit të njerit, Musli Mulosmanaj, wa salamun alal mursalin, wa salamatu alal mu'minin, walhamdulillah رب العالمين الفاتحة اللهم الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وشبيت مرهومة الفاتحة تندروار vlezër, këtë mund që e dhamë për merhumin, a jaboni Allah? A jaboni Allah? A jaboni Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet e lavdrimet ty takojnë i madhi Zot krijuesi i qiejve dhe i tokës,
ti që qenje njërzore kryove në formën më të bukur dhe bëre kujdestarin tënë si përfaqen e tokës. O i madhi Zot, pasi na ke kriju njës dhe na ke bërë në këtë botë që të kemi misioni primar dhe hinor është ngritja, lartësimi e emrit tënd dhe jeta me porositë e tua, na mundsoj ja Rabbel Alamin që gjithmonë të jetojmë me këtë në kokën tonë, në zemrën tonë dhe me veprat tona ja Rabbel Alamin. O i madhi Zot fuqiplot, këto qaste dhe në këto momente po përcjellin për botën e amshuar tek ty. Një vlla tonin i cili ka qenë një njeri i devotshëm që në zemër ka pas madhrinë tënde, në kokë ka jetuar me mirësitë e tua dhe me vepra e ka dëshmuar madhrinë tënde. Andaj ja Rabbel Alamin, tutemi fuqimisht pranoje këtë në mesin e robërve të mi për atyre cilët i marrin dhe i përjetojnë begatitë e tua të pafund me ja Rabbel Alamin. O i madhi Zot fuqiplot, këto qaste dhe në këto momente kur haprojmë në këtë botë dhe po përkujtojmë mirësitë e këtij vllau, çdo qelizë e trupit tonë dhe çdo mendim e kujtim që kemi për te let jetë prej të mirëve ja Rabbel Alamin. Ndërsa nëse ka pas ndonjë mangësi sikur që kemi na të gjithë, na i fal ne dhe falja këtij ja Rabbel Alamin. O i madhi Zot, gjithë ato mirësi dhe vepra të mira që ti ka posedu, na e lartëson si për kujtim për ne në këtë botë dhe bërja që t'ja ndryqojnë gropën e varrit, t'ja ndryqojnë shpirtin e tij dhe t'ja zbukurojnë gropën e varrit që ja bëjnë prepafqeve të xhennetit ja Rabbel Alamin. O i madhi Zot fuqiplot, lutemi fuqimisht nga thellësia e zemrave tona. Bërja të mundshëm që udhëtimi i këtij vllau drejt botës së amshimit dhe takimit me ti jetë i mbuluar me rahmetin tënd, i afruar me bashuritë dhe mirësitë e tua ja Rabbel Alamin. Dhe dhurata dhe miqtë e tij madhështore le të jetë bashkimi me robët e tij të dashur, me njerëzit e tij të dashur dhe në xhennetet e tua të pakufishme ja Rabbel Alamin. Ndihmon Allah o Perëndi, falë rahmet, mëshirë, dashuri mbi të këtë njerëzi që bën këtë tutje. Ty të besojmë ja Allah dhe ty të adhurojmë tjerë në ditën e vdekjes në këtë botë na mundsoj me shpirtra, me tru dhe me zemra te ti besnikrin tonë ta qëndrojmë dhe na bashko me robët e tij xhennetit walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatiha. Paqja e Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Mëshira e Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Bekimi i të madh i Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Përkujtoje besën me cilën ke dalur nga kjo botë se nuk ka Zot tjetër përveç Zotit një, dhe se Muhamedi është i dërguari i tij. Përkujto se xheneti është i vërtet, se xhehenemi është i vërtet, se dita e ringjalljes është e vërtet, dita e gjykimit është e vërtet dhe se Zoti do t'i ringjallë ata të cilët janë në dorë. Përkujto se ti ishe i kënaqur me Allahun për Zot, me Muhammedin për të dërguar, me Islamin për fe, me Kur'anin për prisin dhe imamin tënd, me qaben për kible dhe me besimtarët dhe besimtaret për vëllezërit tu dhe motrat tuaja. Prandaj kur të vinë ty dy engjëj, melek, myshdhëdhënës dhe qortues, nga Zoti i mëshirshëm, dhe të pyesin ty, o Musli, kush është Zoti, cila është feja jote, kush është profeti yt, kush është prisi yt, cila është kibla jote, kush janë vëllezërit e tu dhe motrat tuaja, ti mos u frikso, as mos u dëshpëro, por me gjuhë të pastër dhe të kthjellët thuaj atyre, Zoti më është Allahu, Muhamedi është i dërguari im, Islami është feja ime, Kur'ani është prisi dhe imami im, Qavja është kibla ime, ndërsa besimtarët dhe besimtaret janë vëllezërit e mi edhe motrat e mi. Paqja e Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Mëshira e Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Bekimi i të madh i Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Thuaj la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Nuk ka Zot tjetër përveç Allahut një, dhe Muhamedi është i dërguari i tij. Paqja e Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Mëshira e Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Bekimi i të madh i Zotit qoftë mbi ty, o Musli, i biri i Gjylës. Thuaj unë ishe i kënaqur me Allahun për Zot, me Muhamedin për të dërguar dhe me Islamin për fe. Ti vllai jon Musli shkove përpara nesh, ndërsa neve do të bashkangjitemi ty atëherë kur ta ke shkruar Zoti i Madh. E deri atëherë, o Zoti i mëshirshëm, po ta lejmë ty në amanet vllaun ton Muslim. E ti e shoqëruesi dhe trashëgimtari më i mirë. Bëra atë prej atyre prej cilëve ti ke thënë, o ti shpirti që thehu të Zotit plotësisht i kënaqur,
hynë në radhën e robërve të mi dhe hynë në xhenetin tim. Amin. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Fatiha. Falemendroj imam të nderuar, Presidenten dhe gjithë juve për pjesëmarrjen e juaj sot në përcjelljen e fundit të Musli Mulosmanaj. Ja u kthefshim gëzimet juve dhe familjes juve.